Partitë e konfirmojnë pjesëmarrjen në takimin e thirrur nga presidentja për të konsultuar për datën e zgjedhjeve. Vazhdojnë reagimet e kundër reagimet, PDK inicion mocion për shkarkimin e bordit të RTK-s, bordin e pritje të punës e komisionit. Vazhdojnë gërmimet në varrezat afër tjegullorës në Podujev, pasi aty djeu gjetën mbetje mortore. Sytë nga lojrat olimpike, sunt e bokserja Donjeta Sadiku bën paraqitjen e parë në Olimpiadën e Parisit. Të nderuar shikues, përshëndetje. Partit politike ka nisur të konfirmojnë pjesëmarrjen në takimin e thirrur nga presidentja për të konsultuar për caktimin e datës së zgjedhjeve. Vetëvendosje duke konfirmuar pjesëmarrjen thekson se është rëndësishme që për herë të parë në Kosovë një qeveri dhe legislatur po e mbyll një mandat të plot falë mbështetjes plebishitare të qytetarve në zgjedhjet e kaluara si dhe qeverisë së mirë dhe legislativit të suksesshëm. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës tashmë e ka konfirmuar pjesëmarrjen në këtë takim të thirrur për të mërkurën në orën 14:00. Por edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka lënë të kuptohet se do të marrë pjesë në takim, por zëdhënësi i partisë ka theksuar se vendimi do të merret të hënën nga strukturat e partisë. Në takim do të shkoj edhe Partia Demokratike e Kosovës, madje në nënkryetarja kësaj partie Vlora Qitaku, në një konferencë për media ka thënë se në takim do të tregojnë edhe datën e tyre të preferuar për mbajtjen e zgjedhjeve. Partia Demokratike e Kosovës e ka pranuar pjesën e presidentes Osmani për një takim rreth përcaktimit të datës së zgjedhjeve. Sigurisht që ne do t'i përgjigjemi ftesës, se kemi obligim kushtetues dhe ligjor që të marrim pjesë në një takim të tillë. Ne do të marrim pjesë aty dhe qëndrimin për këtë çështje si dhe për datën e preferuar do ta kemi. Ndrojmë tani temë. Boksierja nga Kosova Donjeta Sadiku sonte fillon garat në lojrat olimpike në Paris, duke bërë paraqitjen e saj të parë në arenën e madhe të Olimpiadës së Parisit 2024. Ky meç do të nisë në orën 21 dhe Donjeta premton të jetë një spektakël i vërtet. Gjyra të shumta sot në Francë, shohim këtë segment të bukur. Mbrëm dhe zyrtarisht filloi ceremonia madhështore e hapjes së lojrave olimpike Paris 2024, ngjarjes më të madhe në botë. Do ta ndjekim në vazhdim. Kosova e përfaqësuar nga nën të garues parakaloi në lumen Sena në ceremoninë hapëse të lojrave olimpike dhe flamuri i Kosovës ishte në dorë të Nora dhe Akil Gjakovës, motër e vlla për herë të parë në lojrat olimpike duke qenë bartës. Ekipi parë olimpik që kaloi me anije ishte ai i Greqisë, tradicionalisht arsyeja duke nderuar faktin se lojrat olimpike ishin organizuar për herë të parë në Greqi. E shtuna do të sjellë po ashtu emocionet të papërshkrueshme për sportistët dhe tifozët e Kosovës, teksa boksierja Donjeta Sadiku do të bëjë paraqitjen e saj në arenën e madhe të Olimpiadës së Parisit. Donjeta do të ngjitet në ring në orët e mbrëmjes për të përballur me boksierën nga Tajlanda Tananya Somnek në kategorinë 60 kg. Ky meç do të nisë në orën 21 dhe premton të jetë një spektakël i vërtetë. Kosova ka 3 medalje të arta në lojrat olimpike të fituara nga Majlinda Kelmendi në vitin 2016, Nora Gjakova e Distria Krasniqi në vitin 2020, teksa tani gjasat janë të mëdha që ky numër të rritet akoma. Radio Televizioni i Kosovës do të vazhdoj me transmitim maratonik të ngjarjes më të madhe në botë. E presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka dhënë për krahje boksierës nga Kosova, Donjeta Sadiku, e cila fakt prasonte do të filloj garat në lojrat olimpike në Paris. Osmani ka shkruar se në çdo goditje, Donjeta i tregon botës fuqinë e qëndresës dhe guximit. Jam e bindur se kështu do të vazhdoj edhe sonte, teksa Donjeta Sadiku fillon garat në lojrat olimpike në Paris. Forca Donjet e gjithë Kosova është me ty, ka shkruar Osmani.
Të ndëruar shikues, për pak çaste do të lidhemi me ekipin ton atje me gazetarin Artan Muaxhiri për të parë të rejat e fundit nga Parisi. Partia Demokratike Kosovës javën e ardhshme planifikon të dorëzojë në kuvend mocionin për shkarkimin e bordit të RTK-s. Zyrtari i lartë të kësaj partie, Blora Qitaku, theksoi sot se mocioni për dhënien para përgjegjësisë së këtij bordi, që nuk ka guxim të mbrojë RTK-n dhe standardet e gazetarisë, është i domosdoshëm. Ajo po ashtu tha se përfshirja zyrtarëve të AKI-s, ashtu siç po raportohet, duhet të hetohet nga prokuroria speciale sa më parë në mënyrë që të ndriçohet e vërteta. Javën e ardhshme, Partia Demokratike e Kosovës pritet ta iniciojë në kuvend shkarkimin e bordit të RTK-s. Kështu bëri të ditur përmes një konference për media sekretarja e përgjithshme e kësaj partie, Vlora Qitaku. Kjo nisë është e pandalshme, emergjente dhe në funksion të fjallës së lirë e të medjave. RTK është i publikut dhe nuk duhet të shëndrohet në instrument të pushtetit për të projektuar, organizuar dhe transmituar shpifje dhe të pavërteta kundër medjave. Qitaku theksoi se janë shqetësuese dhe të patolerueshme përpjekje të vazhdueshme të pushtetit për të cenuar lirinë e medias dhe të fjalës së lirë. Në këto 4 vite nuk ju mjaftuan kërcënimet, thyerjet dhe shpifjet ndaj gazetarëve, vendimet për mbylljen e mediumeve apo dhe kapja dhe kontroli i komisionit të pavarur të medjave. Por betejë e tyre për shtypjen e zërave të informimit të së vërtetës e morën një trajt shqetësuese, të rrezikshme dhe të pashëmbullt, duke përdorur televizionin publik. PDK po ashtu theksoj se përfshirja e zyrtareve të AKI-s, ashtu si që po raportohet, duhet të hetohet nga prokuroria speciale sa me parë në mënyrë që të ndriçohet e vërteta. E kryetari i bordit të RTK-s Besnik Boletini ritheksoi sot se bordi e ka shprehur qëndrimin e qartë lidhur me shkrimin e publikuar, por a i thekson se bordi nuk mund të ndërmarë asnjë veprim pa e kryer punën e vet, komisioni i cili është emëruar nga UD drejtoresha e RTK-s. Në momentin që do të përfundoj ky komision punën dhe do të dorëzoj një raport, ne presim të na vi propozimi. Pa u kryer kjo procedur, bordi nuk mund të marrë asnjë vendim lidhur me këtë rast. Këto janë procedurat e përcaktuara me ligjin për RTK-n, statutin dhe rregulloret e brendshme. Prandaj, çdo veprim duhet të merret mbi këtë bazë ligjore dhe procedurale, thuhet në përgjigjen e boletinit. Shkojmë tani për pak çastet kolegët tanë në Paris, atje ku mbrëm nisen lojrat olimpike verore që do të zgjasin deri me 11 gusht. Jemi në transmitim të drejt për drejt me kolegun Artan Muaxhiri. Artan, çfarë atmosferë është atje dhe cilat janë pritjet për mesin e sontëm të boksierës Donjeta Sadiku? Jemi zhvendosur nga qendra Parisit atje ku ishte vëmendja gjatë ditës së djeshme në ceremoninë e hapjes së lojrave olimpike, një ceremoni pak më ndryshe, shumë më ndryshe se sa ajo që ka kemi parë në olimpiadat e kaluara, në 32 edicionet e olimpiadave të kaluara. U mbyll diçka mbrëm me spektaklin të cilin keni patur mundësi ta ndiqni drejt për drejt në RTK dhe tash dita e parë e lojrave olimpike e sjell edhe garimin e parë të garuzeve tona. Është Donjeta Sadiku, e cila sonte në orën 21 do të ngjitet në ring në mesin e parë përballë tajlandezes Smonuek Thanania dhe do të jetë sfida e parë e garuzeve tanë nga 9 me të cilët prezentohet Kosova. Është palemuar dhe prezenca e krerëve të shtetit, presidentes Osmani, kryeministrit Kurti, ministrit për sport Ajola Çeku, i shoqëruar edhe nga zëvendës ministria Osmani dhe kjo pritet të jetë një sfidë e para e Donjetës në këto lojra olimpike, por Donjeta ka përvojën nga lojrat olimpike sepse edhe në Tokyo kemi patur rastin që ta shohim prezantimin e saj atëherë me ftesë. Kësaj rade, vetë fakti që Donjetën e kemi të kualifikuar përmes normës
flet për formën e saj dhe pritet që janë rritur rreth rezultateve që i presim nga Donjeta Sadiku. Se si do të jetë performanca, ne lutemi që Donjeta të jetë në formën më të mirë. Kemi patur edhe fatin e mirë që gjatë udhëtimit për në Paris të jemi në të njëjtin aeroplan me cilin ka qenë edhe Donjeta edhe trajnerja e saj Mariola Sallauka dhe kemi parë për kushtimin e tyre, fokusin që s'kan dashur në asnjë moment ta humbin rreth prezantimit në lojrat olimpike dhe gjithçka rreth këtyre lojrave. Prap, në orën 21, rreth 21:21:05 pritet të jetë prezantimi i Donjeta Sadiku. RTK-ja gjatë ditës së sotme vetëm ka transmetuar ndeshjet nga handbolli, basketbolli dhe sonte në orën 20:30 do të fillojmë një herë me notin për ta bërë një ndërprerje në momentin kur vije edhe prezantimi i Donjetës, por do të kemi edhe intervistat ekskluzive me krerët e shtetit, me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe kryeministin Kurti, sikurse edhe delegacionin e Komitetit Olimpik që e kemi këtu, edhe përmes një emisioni special që na pret sonte në orën 22:30. Suksese për Donjetën dhe punë të mbar juve atje në Paris. Ministrja e Drejtësisë Albolena Haxhiu ka bërë të ditur se ka qenë pjesë e panelit në forumin e 16 për drejtësinë tranzicionale në vendet të ish Jugosllavisë, ku diskutua tema rezultatet e programeve politikave dhe strategjive për drejtësinë tranzicionale në kontekstin e integrimit evropian. Ajo ka theksuar se ky diskutim vjen në një moment të rëndësishëm, pak javë pasi Kosova ka miratuar strategjinë e saj të parë për drejtësi tranzicionale për periudhën 2024-2034. Po ashtu ajo thekson se ka përmendur edhe veprimet që janë ndërmarrë në adresimin e krimeve të luftës me tekst të themelimi me ligj i institutit ngritja kapaciteteve njerëzore në polici dhe prokurori, si dhe adresimi gjykimit në mungesë për kriminalet e luftës, duke pasur parasysh që Serbia nuk i dorëzon kriminalet e luftës dhe është bërë streh për ta. Po vazhdojnë gërmimet e varrezat afër pjegullorës në Podujev, në kërkim të individeve të tjerë pasi aty djeu gjetën mbetje mortore që dyshohet të jetë nga lista e personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës në Kosovë. Do të flasim tani me kushtrimgarën nga Komisioni Qeveritar për të Pagjeturit. Zoti Gara, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën dhe mundësinë. Cilat janë informacionet e fundit nga gërmimet në varrezat të tjegulloria në Podujev? Kështu, në lokacionin fjalë, për lokacionin në Vareza në hyrët qytetit Podujevës, për kësaj lokacionin të Gjokullorja, ne bie që jemi rikthyer, po e theksoj faktin jemi rikthyer me këtë lokacion, ose këtë lokacion, është trajtuar edhe vitën më parë në kuptimin e gërmimit të lërsimeve të nevojshme profesionale, që është vitin 2019, apo edhe vitin 2004-2005 në të konë nga ekspertë ormigut, apo dhe në ditë të para pas qëftës nga ekspertë në tërkomtar, po edhe nga vetë familjarë, dhe si pas lërsimeve që kemë bërë si Komision Qeveritar Personal Zhukur bashkë gjithë një, tem koordinem edhe me kolegë tonë nga Institutë Misis Gjigjore dhe Drejtoria Policisë për Hetimin e Krimeve të Luftës, po dhe partnerën nërkomtar që janë pjesë të i procesi, kemi konkluduar që është mëse nevojshmë të rikthejme në këtë lokacion, kuptohet pas janë djekot dhe pëzduar të nevojshmë apo në zbatim të urdit nga gjukata kompetente, edhe në këtë ras gërmimet kanë them rifiluar ose kanë vazhduar që është në ditën e ejnëte, pra me datën 25, për vazhduar pas ditën e premte. Këtë fazë gërmimeve, them përpjekjet tona kanë qenë në lokalizimin, gjetjen dhe zhvarrosjen e minimumit ose të paktën të dy viktimave të luftës, pra bazanat që siç e thash pas vlerësimeve dhe analizës që kemi bërë, edhe pse gërmimet gjatë ditës së njëjtë dhe të premte kanë rezultuar me gjetjen dhe zhvarrosjen e mbetjes mortore ose heshtrave apo kufomes të një individi apo një viktime të luftës, po them gjithmonë minimumi ose të paktën me pas procedurat nevojshme mjekuligjore, kuptim të ekzaminimeve, por edhe identifikimit përmes analizës shkencore të ADN-s do të konfirmohet edhe numri i saktë individëve ose viktimave të zhvarrosur, apo sigurisht identiteti i tyre. Dhe në këtë rast, ne sigurisht që prapë do të shqyrtojmë mundësinë që të rikthehemi në këtë lokacion, ashtu siç do të shqyrtojmë mundësinë që të rikthehemi pothuajse në gjitha rastet e lokacioneve të varrezave qyteteve të mëdha, që siç e kam theksuar më parë, kryesisht lokacion janë përdorur nëse është fjalë duhur kjo, për kërkoj falje familjare, janë përdorur nga forcat serbe për pjekje të fshjes së gjurmëve të krimit. Në raste të tilla, pra kur kthehemi, gërmojmë, vlerësojmë për pjekje për zhvarros mbetjet mortore të viktimave të luftës në lokacione siç janë varrezat e qyteteve, sigurisht që duhet të punojmë me shumë kujdes,
Por sfiduse mbetet mungesa informacioneve të sakta, në kuptim mungesës së skicave dhe dhënave të detajzuara mbi bazën e cilës ne do të mund të procedojmë. Në rastin konkret, në rastin e Podijevës, do të më theksu që sësë një kontribut të jashtëzakonshëm ka dhënë edhe shoqata familjarëve të personave zhdukur dhe viktimave të luftës komune e Podijevës, pra shoqata përkor, kryetari i shoqatës zoti Lati Mehmeti, por sigurisht edhe gjithë partnerët që janë pjesë e këtij procesi. Gërmimet të ngjashme sigurisht shpritet të ketë dhënë të qytetit të Prishtinës, pra mundësin të rikthehemi në lagjen Arbëria, po ashtu në varrezat në lagjen Mat apo Matiqan, do të jetë pjesë e agjendës edhe lokacioni i varreve të qytetit ose varrezat të qytetit në lagjen Tusos të Prizrenit, në lagjen Brekos të komunës së Gjakovës. Pra po i theksoj këto raste me shpërkundër punës, përkundër gërmimit, përkundër vlerësimit, përkundër gjetjes së varroses së mbetjeve mortore të viktimave të luftës dhe identifikimit drejtanëshme, mbi bazën e analizave që ne po e bëjmë. Pra nga lista për më shumë se 1500 persona, për kësish 1595 persona që janë listën e persona rëdukur, ne kemi konkluduar që mbetë mërtorë se ku forma të këtyre viktima, po që janë ende listën e persona rëdukur, mund t'jenë në këto lokacione. A keni lokacione të rejë, a keni identifiku lokacione? Po, shto, kjo lokacione në komunë në Podijevës, për kësish të tjegulloria, i bije që tjetë lokacioni 10, në kuptim të gërmime vlerësus me në teritorit Mëllikës Suzovës për gjatë një, gjatë kësaj periudhë kohore, pra gjatë tyre 7 muajve. Dhe nga këto 10 lokacione, diku 8 për tyne, është konfirmuar që ndërlidhen direkt me rastet nëse me procesin ndryshimit fatit dhe vendodhës personat rrugën, nësa 2 lokacione, si pas examinive nga në ekspertë, është konfirmuar që nuk kanë të pojme periudën e luftës. Sigurisht ka dhe diku në 3-4 lokacione për cilat ne do të tjem të fokusuar, se do të prioritizojnë gjatë detve në vijem, me gjithat shqetsuse dhe sfiduse në besin lokacione në teritorin e Serbis, dhe sigurisht pashmang shumë gjatë takime që kemë pasur, po flasë gjatë tyre 7 muaj janë të pak të ndikon deri në 6 takime, përfshirë 2 takime të nivellit të grupit punus me ndërmetësimin e Komitetin Ndërëntarë të Gjithkush, do më papërshin këta së takime të nivellit dialogut në Bruxelles, po flasë për edhe për takime të nivellit të grupe punuse, apo dhe takime të nivellit të grupe të rejonal me ndërmetësimin e Komision Ndërëntarë për Sanërdukur, apo dhe takime të më tre palshe, takime të nivell të ekspertëve. Po i përreferon këtë rast dy takimet fundi që kemë pas me dy korrekt dhe me non korrekt, takimin në grupit punus në Gjenevë me dy korrekt dhe takimin në grupit punus për mjekësi ligjore me non korrekt në Prishtinë. Ne po shpresojmë shumë që në koordinim me partnerët ndërkombëtar që të paktën gjatë kësaj periudhe kohore, pra gjatë ditëve vjen, të kemi edhe dikon 2-3 lokacione në territorin e Serbisë. Përkundër faktit që mbas kërkesave që ne kemi parashtruar gjatë tyre takimeve, po flasim për më shumë se 20 raste, 20 lokacione tani më të shënjuara, qoftë lokacionin territorin e Serbisë, qoftë me kërkesën për të rikthyer lokacionet që janë trajtuar gjatë këtyre viteve territorin e Serbisë, apo me kërkesën për të filluar datat e reja ose datat e gërmimit në lokacionet e reja që po quajmë pra në të cilat nuk është punuar asnjëherë, apo edhe për raste të them edhe lokacion territor Kosovës, po edhe për raste individuale apo raste specifike. Pashmang shumë krahas këtyre të 20 raste 20 lokacioneve, kërkesat vazhdueshme nga ana jonë për delegacionin, po si për palën serbe, gjithsesi janë edhe çasja në arkivat, në mënyrë veçantë arkivat e Shushisë Jugoslave, tani më është publike, shkresa kryesuese të komisionit për çasjen në arkivën e brigadës motorizuar 37, veç nga vlerësimet që ne kemi bërë, sigurisht ka edhe një sër rastësh, edhe viktimave të zhdukjes me forcë, edhe viktimave pra të luftës, po edhe një sër lokacionesh me territor të Republikës së Kosovës, që me dhënat nga kjo arkiv ne do të mund të procedonim tutje në kuptimin e gërmimit të reversimeve të nevojshme. Gjithsesi, pa përshtun këtë rast pastaj edhe vazhdimin e gërmimit në lokacionin në territorin e Serbisë. Ajo që është e rëndësishme, ne do të vazhdojmë gjatë këtij viti. Pra, edhe ky fakti prej të lokacioneve deri më tani, por edhe lista raste ose agjendës që kemi para vetës për ditën e vjetër, sigurisht do të vazhdojmë gjatë këtij viti që bëjmë përpjekje që të ketë një dinamik në këtë proces, që Republika e Kosovës të jetë shembull në rajonin e gjerë për mënyrën e trajtimit të çdo informatë që do të kontribuojë zgjidhjes së çdo rasti personi dukur në përpjekjen e vetme institucionale që të respektohet një drejtë familje për ditë fatin dhe vendodhin me të dashurit të tyre. Zoti Gara, të falenderoj që ishe në stafir në edicionin qëndror të lajmeve në RTV. Falenderoj për mundësinë. Përveç që mira personave që ndefigurojnë të zhdukur më dhunë në Kosovë, Kosova numron fakt edhe mira të vrarë. Sot janë kujtuar dëshmorët e kombit që vranë në betejën e Gjakovës dhe fshatrave të Rekës së Keqe. Në 26 vjetorin në betejave të 25, 26 dhe 27 korrikut 1998 në Dobrosh, Sheremetaj dhe Gjakov janë përkujtuar dëshmorët të kombit Vezir Ademaj, Hysen Arifi, Shaban Golaj dhe Feta Krasniqi. Me këtë rast, bashkëluftetare familjar e nderuan lartë veprën dhe sakrificin e tyre për lirinë e Kosovës. Kur hapë fronti në Kalaj në mes Dobroshit dhe Junikut, kujtohet si sot, edhe kujtohet për shumë rramje e këtyne luftetarëve. Fillimisht Shaban Golaj me datën 26, kurse me datën 25 është vra veziri, vezira Dema dhe plagosë rëmë Hysen Mal Arifaj. U zhvillua një luftë shumë e ashpër, e cila zgjati
mos e 10 ditë. Gjithmonë e kemi përkrahen. Përkrahen morale ata. Na kanë përkrahen, na kanë institucionet të Gjakovës gjithmonë e kanë afër. Çdo përfitore vinë dhe ndërojnë e respektojnë shoqatat, shokët e punës, kolegët, dashamirët, vllazit, motrat, gjithë familja, se ne edhe jemi familje madhe. Gjithmonë e kemi pas përkrahen e tyre. Idealin e dëshmorëve të rënë në këto betejat e lavdishme e quan në vend bashkëluftëtarët e tyre në përfush beteja tjera në Dugagjin e deri në Koshare e Pashtrik. Vera rëndom i sjell në vendlindje bashkëdhëtarët tanë, por po ashtu ata rëndom për ballen me pritjet e gjata në kufi. Kryesisht deri në 3 orë janë pritjet e tyre, por që ato shkurtohen ose rriten bashkësisht edhe nga oraret e hyrjedaljeve. Bashkëdhëtarët të cilët po vinë në Kosovë për pushime, vazhdojnë të presin me orë të tëra në pikalimin kufitar të dheju i bardhë. Shumë nga udhëtarët po presin edhe në daljen nga ana e Kosovës. Këtë në Kosovë dikon një 3 km kolonë madhe. Edhe ka njerëz të mirë me kakrit edhe është shumë ndjenjë ngarkuar në anën e Kosovës. Punën këtu e kam bërë perfekt, po vetë se është ngarkesë shumë e madhe. Edhe për atë arsye jena vanu pak, se për ndryshe o kanë të shkanë rregull. Pritjet e udhëtarëve për të kaluar kufirin tek dheu i bardh janë deri në gjysmë ore, ndërkaq për të hyrë në Kosovë. Udhëtarët duhet të presin deri në 1 orë gjysmë. Me gjithë pritit, disa nga udhëtarët thonë se kanë kaluar mirë gjatë rrugës, por se në kufi në të dy pikat e kontrollit të këtij pikalimi, punohet vetëm me nga një sportel. 2 orë, vetëm 2 orë. Në ora 10 jëmë punë në kufi një atë në, që ta është dola është 12:00. Po vetëm një kontrollish, me pas ma shumë, mas 10 minuta s'ki shumë prit. Një gjësure s'kina prit në ma shumë këto. Mirë. Si pas qendrës kombëtare për menajim kufitar, pritjet më të gjata janë në përpi kalimet kufitare të dheju i bardhë që zgjasin deri në 3 orë, ndërsa në merdare deri në 2 orë. Reduktimet e ujit në qytetin e Pejës kanë bërë që në disa lagje përditshmëria të jetë e padurueshme për shumë banorë. Nga kompania rajonale ujësillësit Hidrodrini në Pejë, kanë thënë se që nga 22 korriku i këtij viti, në komunën e Pejës është duke u zbatuar orari reduktimeve të ujit. Si pasoj reduktimeve deri në 14 orë në ditë nga ujësillës Hidrodrini në Pejë, në shumë lagje të këtij qyteti banorët thonë se përditshmëria është bërë padurueshme. Mirë po në disa lagje të tjera, siç është ajo fidanishte pas stacionit të trenit, disa prej konsumatorëve thanë se uji ndodhet të mungojë deri në 2 ditë. 5 minuta në kohë me kena qendër e qytetit. Këtë qyteti ka ujë, nas kena ujë, na ndalin ka 2 ditë, provëm pej gjarëve dhe 7 me gjesë. Së nga shumë 7 me gjesë, nga shumë 5 mramje. Nga mbajtën kështë të në ditën, sët me gjesë prapë 4 sati. Për gjithë ditë që kjo është, nga kam bo me nga gërdit këtë pej. Mungjes e ujit ka 2 mëtorë dhe 4 mëtorë gjatë ditës. Këtë problem e kena prej që 3 javë. Për ditë nuk mungjes e ujit është pej 6 në bazë vite deri 7 nesër në mëngjes nuk ka ujë. I shqetësuar te imase për mungesën e ujit pas reduktimeve të gjata në Pej, është edhe Hazir Kastrati që ka ardhur për pushime në Kosovë. E pa pranueshme edhe pa... Ne kuptojmë, ka reduktime, okej, okay, po jo reduktime të në ditën ose të natën. Letë bëhen reduktimet me 4-5 orë, mi po jo munal, ka 24 orë, kemi ardhë, para një viti, edhe në kujqia, kemi ardhë për rrugë, 2 ditë dhe 2 ditë nuk kemi pas ujë. Kjo është merë për Zotën. Një vjetë punojmë, për morën pushim, në një kur të vinë, thot, na po kthejmë pra në mëra pa filë se s'ka ujë, s'ka rrymë. Ndërsa zyra për media pranë kompanisë rajonale të ujësillësit Hidrodrine në Pejë, përmes një komunikate, thanë se që nga 22 korriku i këti viti, në komunën e Pejës është duke u zbatuar orari reduktimeve të ujit nga 6 orë, përkatësisht nga ora 18 deri në ora 24. Përjashtuar këtu, 22 korrikun ditën e aplikimit të orarit, kjo për shkak të rotacionit që ka ndodhur. Sipas zyrtarëve të kompanisë Hidrodrini, thatësira të mëdha kanë ndikuar në rënien e sasisë në burime, e po ashtu edhe keqpërdorimet, të cilat po ndiqen pa ndërprerje nga ana inspektorëve.
Në Universitetin e Mitrovicës u festua 50 vjetori themelimit të fakultetit të dzehtarisë dhe metalurgjisë. Në ceremoni morën pjesë ish student që nga gjenerata e pare deri tek ata që studiojnë aktualisht. Në fund në këtë vit jubilar, mirënjohje e veçantë ju nda akademik Minir Dushit për punën e madhe në themelimin e fakultetit të dzehtarisë në vitin 1974. Në Universitetin e Mitrovicës u festua 50 vjetori i themelimit të fakultetit të dzehtarisë dhe metalurgjisë. Në ceremoni morën pjesë ish student që nga gjenerata e pare deri te studentët që studion aktualisht. Fillimisht u shfaq një video ku tregoi ecuria e zhvillimit të këtij fakulteti gjenerat pas gjenerate. Të pranishmëve i u drejtua rektorja universitetit Nurten Deva. Historia e fakultetit të zehtarisë dhe metalurgjisë është jashtëzakonshme, për faktin se ishin bërë shumë përpjekje edhe për të themeluar dhe për të rezistuar që të mos lejohet virmentaria aty në Mitrovicë nga letanat e kohës që vizitojnë në atë kohë. Madje kishte bërë përpjekje edhe për të transferuar në Prishtinë. Megjithatë, fakulteti të zehtarisë dhe metalurgjisë mbeti në Mitrovicë. Unë jam metalurg. Por minatorin, ne metalurgët e kemi vlla më të madhë. Dhe pa minatorin, ne s'mon të bëjmë asgjë. Prandaj, unë e mbaj në tavolinë të punës me respekt shumë të madhë. Këtë zile që nuk simbolizon vetëm minatorin, por edhe qytetin e minatorit Mitrovicën, ku ne, së bashku dhe shumë të tjerë, ndodhëm të kur, ke FZM-ja e famshme. Në fund në këtë vit jubilar, mirënjohje e veçantë ju nda akademik Minir Dushit për punën e madhe në themelimin e fakultetit të zehtarisë në vitin 1974. Ju sjellim edhe sonë të atmosferën dhe programin nga festivali i teatrove që ka nisur që disa ditë në Prizren. E kemi edhe sonë të në transmitim të drejt për drejt kolegën Rabie Kryeziu. Rabie, përshëndetje dhe çfar sjell sonë të Prizreni? Përshëndetje edhe për juve, pra jemi në natën në 7, edicionit të tretë të festivalin ndërkombëtar të teatrit në ambient të hapur Prizren Fest. RTK për 7 net radhazi është munduar që para publiku të sjell momente nga Prizren Festi. Edhe sonte do të ketë shfaqje nga vendet të huaja, do të jetë Greqia, këtu tek vendi ku ndodhemi ne tek teqja e Helvetive, pra është shfaqja Burka e Medeas, dhe në orën 21:30 tek teatri i qytetit Bekim Femiu është tramvaj i quajtur Dëshirë. E veçanta e të dy këtyre shfaqjeve të sontme është se në mesin e aktorëve, aktorja kryesore e Burkas së Medeas, pra Marcela Lena, është shqiptare, dhe në ekipin e Sarajevës është gjithashtu edhe aktori joni i njohur Alban Ukaj. Gjithë ata shikues që dëshirojnë të bëhen pjesë e Prizren Festit mund të vinë, pra hyrja është falas. Falenderoj për këto informacione. Ushtria izraelite ka goditur një shkollë pranë Deir Balah në një qytet në Gazën qendrore, duke vrarë të paktën 30 palestinez dhe duke plagosur më shumë se 100 të tjerë. Forcat e mbrojtjes të Izraelit kanë thënë se një qendër komandimi dhe kontrolli i Hamasit ishte vendosur brenda shkollës Kadia, duke shtuar se Hamasi e përdori kompleksin si një vend fshehjeje për të drejtuar dhe planifikuar sulme dhe për të ruajtur armët. Shërbimi i mbrojtjes civile të Gazës tha se shkolla po strehonte njerëzit e zhvendosur. Ministria e Shëndetësisë së Gazës tha se 53 persona janë vrarë dhe 189 janë plagosur që nga mëngjesi së shtunës për shkak të bombardimeve të Izraelit në Deir al-Bala dhe në qytetin jugor të Khan Yunis. Sulmi ndodhi ndërsa Izraeli po vazhdo fushatën e tij ushtarake disa mujore në Gaza, që ka vrarë më shumë se 39 palestinez, si pas Ministrisë së Shëndetësisë së Gazës. Sulmi Deir al-Bala u raportua ndërsa forcat izraelite urdhërojnë civile të shtunën në mëngjes në pjesët jugore të Khan Yunis të evakuoshin në një zonë të rregulluar humanitare në Al-Mawasi, një rajon përgjatë bregut.
Forca e mbrojtjes izraelite tha se ishte gati të operonte me forcë pasi raportoi sulmin si të rëndësishëm me raketa drejt Izraelit nga Khan Yunis Jugor dhe inteligjencë të saktë që tregon se Hamasi ka ngulitur infrastrukturën në zonën humanitare. Ushtria izraelite paralajmëroi civilët se qëndrimi në këtë zonë është bërë i rrezikshëm. Ushtria izraelit zvogloi zonën të hënën kur urdhëroi evakuimin në një pjesë të zonës humanitare përpara një operacioni kundër luftëtarëve palestinez që sipas tyre ishin rigrupuar atje. Pas urdhërave të evakuimit, Ministria e Shëndetësisë së Gazës tha se të paktën 70 njerëz u vran nga sulmet izraelite rreth Khan Yunis. Kas për këtë edicion qendror, ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim.